Përshëndetje, i dashur mik, e dashur mike, dëshiroj të shpall për ty, pikërisht për ty që po ndjek këtë video, një varg biblik që jeta e Zotit, jeta e përjetshme, të ndizet në ty. Mës do të jetë dielli, ai që do të ndriçoj ditën, as drita e hënës nuk do të shndrit natën, por do të jetë Zoti, drita jote e përhershme, dhe hyjyt do të jetë shkëlqimi yt. Nga libri i Isaisë profet, kapitulli 60, vargu 19. Dëshiroj t'i uroj të gjithve që Zoti të jetë drita juaj e përhershme. Kemi nevojë, vëllezër e motra, të jetojmë në dritën e Zotit. Paçi gjithmonë hirin dhe dritën e tij.